është ka qenë ministër, në katër shëverim duke të ka qenë, gjithë u merë një pej funde ka pasë edhe ligjin për paga. Edhe në funde ka dërzu, si u dërzu e në 2019, po prapë se prapë është që zyrtarë që punojnë, kam punun këtë legjë, ne jene taku e përshka, ne kena publiku në 2018 në publikim, do më thonë njënë të një orë, njënë formulat, mujë me gjetë edhe so kushtonë kosto e me njëherë. Pa aja që do të me pasë ligjë, që vënë shumë shpresoj që do me, është për pozit njëjtë më pagu njëjtë. Sot ki institucione publike që njerës punojnë me një ministri, për shumë zyrtarë të kuvendit paguen ekstra, zyrtarëve që punojnë ministri. Do shtatë njëjtën përgatitje shkollore, njëjtën punë, njëjtën volumë punëve ka. Në disa sektor nuk është edhe ashtu bërim. Për shumë nuk mundet një mjek specialist, një komunë që s'ka dy pacient më ujtë, me një mjek specialik në emergjensë krynisht në qendrë klinikë në rëzitare. Po që të është ideja e ligjit pagav që... Kjo nuk mundet më kënë njëjtë. Lavdevë më përpajtuam që duhet me qenë njëjtë, po problemi është volumi, pjesa që është, do më thonë ligjit që ka qenë, i cedhe u votu për parlamentit e gjëgota kushtetuse, e ka posë edhe atë pjesën cedha tjenë ekstra pagës, në më tonë qaj mjeku specialist i cidhe ko pacienta ma shumë, bos ligjet i cidhe gjukota kështetu se ka rëzhu parashiet me pos ekstra pogës të 30%. Në më tonë pjesa nuk kërë unë në përmarë ligjën e pogës si dishka që e rritë ose cakton pogën. Po poga dhije që shumë caktu rogën... Në 2018 në vetë vendosja nuk e ka përkrah këtë ligjë. Po, amandamentet i ka votu. Po, nuk i ka përkron për gjësit, ka po, së ose përgjësit. Janë pikrisht amandamentet, ato që kanë garku edhe kanë publiku ligjit. Po, prapë se prapë është e drejtë, nëse vren vetëvendosja në dy mandatet e funit, nuk e ka votu asë një legjë, përveç ligjin për ushtri. Ka qenë vendim politikë në subjektit politikë, mos për i votu ligjet e qeverisë, ajo këtë të tërsta. Po, tash është edhe njëjt amërë në a duhet me regullu? Duhet. A duhet me qenë një puna e barabartë, unë e mora shamull shoferin. Nëse një shofer vozit një makinë blindume, djetë se është rëzishmëria me e modë, do të pagu ekstra. Por ti nuk mërësh me morë, disa institucionet, mrena institucionet e Kosovës, kam pagu e shujtë aditore, disa ju. Te ke funit, ata punojnë për shtetë, dytë. Dhe më thonë, ko, nëse hina një hullumtimat, e të fel, mërësh me gjithë pjesë cilat veç ligje mërët me rëgullu. Ti sa për e këtune pjesëve, do t'i kërkoj se e di që ki hullum tu, nësë më thunë nësë hina. Puna kërkoj dhe punim, rastoj, dhe më thonë, këtë debati, edhe në 2018 e 2019, për fatë keqë, edhe në 2021, për ligjin, për paga, për debatuat në vlerë monetare. Ideja nuk dhe më të... Dhe për shantazhohen. Po pjesë është, këtë për folim, amritet dhe të eurot, dhe këtë për talet e patër një draft ligjit kalun, e të dhe tha, ka bi rritë roga dikuna, të eurot dikuna, dhe dhe. Fatë këtë sesh, dhe të shumica e deputetve, sa dhe kanë ndorë, dhe të para vetës, dhe kanë diskutu në kuvendin e Kosovës me një draft legj, ose në fakt me ligjin e vjetër të propozun prej qeverisë Haradinaj që ka shku në kuvend, edhe nuk e ka një dokument.